Ura mbilumin mat në aksin e vjetë rrugor Lezhë Milot shumë shpejt pritet të ketë fatin asaj të zogut. E ndërtuar në vitin 1987, kjo vepër rrezikon shëmbjen. Këmbët e strukturës kanë dalë në sipërfaqe dhe janë anuar në disa vende, ndërsa hapësirat mestrarëve lidhës janë zhëruar duke vështirësuar lëvizjen e automjeteve. Gjendja në të cilën ndodhet ura është kthyer në shqetësim serioz për drejtuesit e automjeteve, të cilët thonë se shfrytëzimi pa kriter i lumit për inerte është bërë shkak i kësaj situate dhe askush nuk merr masa. Të pak zhavar, mjeti nuk e dam ta. Këtu shka tranzitare, shka trashdëllë e të mjeti. Ka 10 vjetë se do të punëtori, erti ku punëtori, rrugën e mërnja. Rëzikan me ra me këpët në tjofta se fila prap. Ka sklavatore të mërë zhavar, aja ka ra 2,20 m. Shumë problem është bë. Po tani nuk po ve kush kush dorë, ndë. E pakalushme është u bë, dita ditës. Ne kalujem 4-5 herë, ne që jemi taksi që shkojmë për Lezhë, edhe s'po ve kush dorë ndë. Inshallah shteti, ju media, do të vejnë dorë. Për zotë ma problem s'ka si bon, takse i kena pagu i gjithë, nga kjo i herë ka 30 vjetë që kështë. A s'ka mu kush dorë ndë. Duhet me i këtë urë, veqë me e kalu për 2 minuta, duhet me bo 1 orë me e kalu, shifë si është bo, si është qak, jo. Ne lam gomët, lam amortizatorë, gjithë shka i shkatru më mjetët. Asë njëri zvendorë më të, kjo është se di, ja, shive ko ke modelin tjetër atje, drejt asaj po shkon edhe kjo. Edhe kemë edhe mund qenë të fare, po ta shikoni nga poshtë, kanë dalë komplet, ka dalë bazamenti komave. Aksi vjetër rrugor Lezhë Milot, ku ndodhet edhe kjo urë, është në varësi të autoritetit rrugor shqiptar. Prefektura Lezhës ju ka dërguar disa herë shkresa institucioneve qendrore, por deri tani nuk është marrë asnjë mas për të dhënë zgjidhje problematikës.